Në mund ta ruajsh arsyen kur të tjerët nuk gjykojnë, o fajin ty ta hedhin për këtë. Në mund vetes ti besosh kur të jetë të këti dyshojnë, por ama dhe dyshimin të mos e bësh nasgjë. Në mund të presësh e të mos ndjesh mërsitje, apo në të gënjimshin. Ti vetë mos gënjimshin.